Dhe, për dire se na kena po politikanë që shkëshin veri, e biznesmen, për pjesë, ka pak edhe kemi bo pytje, pëse nas po më i shkojmë ati, kjo është pytja parë. Pytja e dytë është, e vërtet që IPCO ka qenë një investimi malë, mirë po besoni që në vitin 2021, kër kom shku atje, IPCO s'ka bo në veri. Qështë është nëse pas ka qenë në kretë jugu në vendrë, pëse se pas ke shku si biznesmen në veri, pëse se ke qu edhe IPCO në veri. Shkan mujtë. Po as Valja s'ka qenë në veri. Shkan mujtë. Na kena instalu antena, leo se s'ka pas. Fude. Para mendoj ti paradoksin. Ju gazetarët më kanë shku atje, tonë gazetarët më kanë shku, kanë marrë... Po as Valja s'ke pas në pjesë në veri orë. Kanë marrë kartelat operatorëve të servisës, kanë mujtë ndryshë me komunikume në shtetinë. Tash edhe këtë pjesë, edhe këtë hapsirën e telekomunikacione, kemi integru, se s'ka pas Valja, këtë din, dhe jenë dëshmitarët gjithë policët e Kosovës të cilët, kur i kom vizitu në vitin 2021, për një merë, kam përdor mjetet alternativet komunikimi që nuk lejohet. Edhe këto jenë pikë pyetje, nuk jenë sepse po e bën një politikan. Vërtet jenë pikë pyetje në Mitrovicë, fillimisht, ku popullësia ju kanë shumë një traumet pa parë. Domethënë, e dimë, kemi parasysh që Kosova ka pasur bu progres në pjesën tjetër, kam pas data çlirimit, i kemi vrejt benefitet politike, por në Mitrovicë nuk i kemi pa këtu, një kohë gjatë, ose një pjesë e madhe popullsisë. Dhe kjo është arsyeja pse njerëzit e kanë gjiku ko pas kohë, dhe është mbledh qytetar ka qenë fillimisht. Dhe e dyta është, nuk kam çka me shtu për pas asaj që e tha ministri i punëve të brendshme, realisht nuk e di çështjen se si është, po supozoj që ministri i punëve të brendshme e tha deklaratë dhe do t'jetë në gjendje me justifiku. Jo, në fakta e doli që është një gënjeshtër. Për shkak se Berat Buzhala, si që konstatu, nuk ka prunë në veri. Pra, rrëdhimisht, ministri i mërëndshëm gënjeu publikisht. Kjo është e vërteta. Ajo, për deklaratën e Sfesjes. Pra, ai gënjeu kur tha që Berat Buzhala ka tokë. Atje, u konstatu që ai nuk ka tokë. Shikoj, ministri i punëve të brendshme e bërja deklaratë si që aje bëri, edhe po supozoj që është në gjendje, po ashtu edhe me prodhu justifikime që dëshmojnë atë. Ka Ama, mundi me mojtë përshamë me vazhdu, me mojtë një lejtë tensioni, një farë polarizimi, nëmën të Raduqiqit, nëmën të asajt kësaj. Për dhe i sa, pra, levizja vetë vendosje, karnë për shtetë me një karnë, është rëzu qeveria Kurtini për shkak të reciprocitetit, pra asaj taksës 100% që e kishtë vendosë Ramush Haradinaj, dhe që Kurti nuk pranon të asë se të hynin madrat serbe. Ka arë një qeveri, pra ka marë një kontrat të re me njerëzit, në emën të asaj, të reciprocitetit. Dje kanë hy prap kamionat e parë prej mërdarës, e kysmet ku të qiten këta qyshta Kurti, skaneret në pika tjera kufitare, hynë edhe në për pika tjera kufitare, kamionat me madrat të Serbisë, tash. Qysh mërë mi besu një partije? E cila rëzën kamiona sa të është në opozit, e bën qështje kryesore të saj, reciprocitetin me Serbi, dhe dje i lejën po ata kamiona, duku më shefur pas një interpretimi qesharak të vendimit, ndryshohet masa për qështje në madhra, dhe me hajde ta si ajo qështja e pikës 7 që thëshit në marveshin e Bruxellit. Qysh mi besu? Leon, ne nuk kemi pas kur një vendim që kemi thonë që ndalohet importi i mallrave sërbe. Nuk kemi pas një... Nuk po të rëzu kamionat. Jo, është po ta shpjegoj që shka ndodhë. Ju i nërzu kamionat. Realisht që shka ndodhë. Ju jo personalisht, po tjerë. Jo, vërtis kemi pas një vendim që kemi thonë ndalohet importi, marë parasysht që të këtia lirë, janë pjesëmarë e në cefta, janë me detyrime. Dhe Kosova asë njerë nuk u shkoqit nga ato parime. Në fakt, tek procesi i Berlinit, ne kemi qenë të parët, të më entuziastët në aprovimin e gjitha iniciativave që kanë dalë nga procesi i Berlinit. Kemi avoku shumë që procesi i Berlinit jetë platforma dhe unë pajtohem me Sarazinin që e tha që vërtet Ballkani i Hapur ka qenë dizajnuar për me përjashtu Kosovën dhe jemi në rregull, e tha vetë Sarazin. Amo, se ne nuk kemi besu një kohë. Tokë e bënë Sarazinin. Dhe e tha Sarazini vetë. Kemi gjiku e kemi bisedu gjatë, zite u lirët me shpjegu që kjo ka qenë. Edhe tha Sarazini, rrjedhimisht të gjitha iniciativët, ose ata që e kanë mbështet Ballkani i Hapur, duhet po ashtu të gjykohen për deklaratën e ti. E dyta është, ne kemi vendosë një masë të sigurisë e di shumë mirë, Leo, sepse ka pas kamiona, tregtia e lirë është abuzu, jënë përdor për me fut armë në Kosovë. E dini mos e kanë qenë çështje të raportim. E dini nga gjetit dhe sasia armët që keni pa në atë pjesë, nga bombat e të jetë. Pra po i thoni se ju s'keni qenë kundër modrat serbisë, jo, është vendosur. Ti s'keni qenë që në kamion ku vinë modrat serbe ka edhe armë.
A i bjerë kështu? A jo ka qenë. Në fakt, që është vërteta, kamionet që ka në ardhë, ormi jenë përdor, në vëturat e ndimës shpejt. Po kjo nuk do më thonë që tash du të me morë vendim për ndaljen e se cilës ndimës shpejt që hinë... Ne kemi vendosë një masë të sigurisë. Dhe nuk kemi thonë që ndalohet, po kemi thënë që për shkak të rrezikut që kamionet përdorën, për, ose kamionet e malla, po përdorën për futje të armatimit, ne kemi marrë një vendim, një masë të sigurisë që kemi ndalu përkohësisht. Ka qenë masë të sigurisë. Tash, ne kemi insistu, do më që të vendosën të gjithë skenerët në gjitha pikat kufitare, në ndërkohë, të vikë pikën e vetme, është tek Merdari, këtu te Podujeva, aty me kontrollat e detajshme, sepse është çështje sigurisë, nuk është çështje e parimit të mos pajtimit me parimet bazë të procesit të Berlinit. Ai vjen që kundër mallrave serbe, ose s'kini qenë, po, ka pas një sistem Armen, ka partnerët tonë. Armen, për në ndjekin njerës, pra, që qëfar qëndërimi ka pas të vizjave të vendosë, për mallra serbe, na kena po, pra e një nërzu edhe kamionat, pra ka rënë një qeveri për shkakt mallrave serbe. Ju sot po thoni që s'kemi qenë kur kundër mallrave serbe? Jo, Leo, do më në midis viti 2001 dhe viti 2002 ka pas tregti të lirë. Në tregtia e lirë filloj me u bë problematike në pjesën veriore, kur ne kemi pas evidencë për dy gjëra. E parë është kamionat jenë përdorë si barikada, futëshin, e kemi observu edhe vetë nga tereni, u futëshin kamionat e tyre edhe i blokonin gjitha rrugët që shkonin atje, kamionat e tregtisë e lirë, para mendojeti, dhe e dyta të njëtit kamion po ashtu, është dishu që kam bartë armë. Për këtu edhe raporte nga aparati i sigurisë të Kosovës. Dhe ne, për me mbrojt demokracinë tonë, me mbrojt integritetin do fizik, kemi detyru me marrë një masë të përkëshme. Dhe kemi thënë që është masë i sigurisë, jo masë për ndalimin e tregtisë. Edhe këtë e kemi bo marrë parasysh rëndësinë që ka procesi i Berlinit, masat i sigurisë, kontrollet e detajshme në Merdare, që është e vërteta, dhe skener gjithandej. Në orën tjetër po ashtu edhe Kosova pranohet si paleve që janë në kuadër të CEFTA. Mendoj që kjo është edhe një arritje shtesë, apo jo, se parimit e ngërthyra në procesin e Berlin dhe CEFTA, edhe ne si vend i promovojmë dhe avokojmë për to. Lëvizja lirë e mallrave, shërbimeve, njerëzve, është në interesin tonë. Këtë kemi dëshmu kur në kuvend të parët i kemi miratu tri marveshje që kanë dalë nga procesi i Berlinit. Domthonë, nuk është po masa e sigurisë mbetet masa e sigurisë. Dhe kjo dëshmohet e shihni edhe tek Bojska që kemi pas të drejtë. Domthonë, ka qenë shqesim legjitim i asaj pjese dhe aparatit sigurisë të Kosovës. Leo e di që këtu është thonë shumë, e di në qarë që se bisedoj, i përndjeku edhe debatët tua, dhe komën edhe rast kër i takoj këta debatus tuj, edhe të tjiret, në formatet të tjera. Dhe njën nga to ka qenë një ditë para Bojskës. Një ditë para Bojskës, ju kam rëfyrë që janë 400-600 persona, se ne i dim nga Mitrovica në raportojnë me foto, që po endë në andej, se që me ndohet këtë gjithë mund që ne po e hiperbolizojmë për asyjë, nuk është ashtu. Vërtet nuk ka qenë ashtu, ka qenë shqecim real, do më Radoj Qiqi, me paramilitarët e ti, përfshirë mbrojtjen civile, brigadën e veri është sila dhej, ka re dhe gazetar, ka plagos ushtarë të forit, në dhe të ushtarë të forit, pra shqecimi ka qenë real, kanë qenë atë. Dhe tash Kosova po tregti të lirë, po bashkëpunim rajonal, ne jemi më të interesuarit për paqen Ballkanit Perëndimor, por jo në kostot sigurisë tonë dhe integritetit tonë teritorial. Pra,